Kjo është Gjovana Ujka, e cila për 4 dekada vjon të ushtrojë profesionin e guzhinierës. Gjovana punon në një institucion sa të bukur, po aq edhe sfidues, në shtëpinë e moshuarëve në Shkodër. Me 12 maj të 84-shit kam fillu punë, kështu që i takon afër 14 vite, për pak kohë. Kujtimet janë edhe të bukura, edhe të vështira. I punë e bukur, unë e duhu shumë, e baj me qef, me shpirt. Nuk është se e bëj me pretez, gjithmonë jam me gatshme për këta, në çdo moment që ka nevoj. Aja është e vështirë se dëshirat janë të nërishme, mundohna mi u përshta tana dëshirave të tëne, të shësa realizojmë në, e përcjellin ata vetë me fjallët të tëne. Gjovana tregon se momentet më të vështira për të janë ndarjet nga jeta e të moshuarve. Asë fidusja është kur thonë ka vdek dikosh, aja është ma dhimshmja që nuk ka fjallë për kërkën besoj. Ma dhimshmja e për ta në vitet edhe për ta njerëzit besoj. Ose është që nuk thejet ma. Në 20 vite ka patur ngjarje të ndryshme që kanë shënjuar punën e Gjovanës, e cila mbetet shtylle këtij institucioni. Jo vetëm kujdesi ushqimor, por Gjovana thotë se është momenti vështirë shtrimi i tavolinës, pasi i mbetet ndër pjesët që të moshuarit kujtojnë, dëshirojnë dhe ndërrojnë që të jenë në familje. E kjo breng përqohet tek secili prej pjesëtarëve të administratës në shtëpinë e moshuarve.